Një fuqi naft po shitet sot 84 dollar në tregun europian. Ky është niveli më i ulët që nga fillimi i këtij viti, kur një fuqi kulmoi në 128 dollar në mars. Madje me këtë çmim nafta tregtohej në ditët e para të janarit dhe tetorin e vitit 2021. Por në pikat e shitjes së karburanteve në Shqipëri ka diferencë nëse krahasoj me periudhën në fjalë. Në tetor dhe janar, 1 litër naftë shitej për 180 lek, ndërsa sot çmimi në treg është 220 lek ose 22% më shtrenjtë. Luatja e çmimit në tregjet ndërkombëtare për bordin që ka marrë përsi për caktimin e çmimit tavan nuk duhet parë në këto tabela, edhe pse referenca për çmimet mesatare europiane merret aty.